Ministri i Jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani dhe homologu italian Antonio Tajani firmosin sot marrëveshjen për njohjen e pensioneve. Ministri i Jashtëm Igli Hasani do të përmbyllë vizitën e Itali ditën e sotme. Hasani është pritur nga homologu Antonio Tajani dhe më pas firmosin marrëveshjen reciproke. Të kontributit për sigurimet shoqërore nga kjo marrëveshje do të përfitojnë rreth 500.000 shqiptarë që jetojnë në Itali, si dhe italianët në vendin tonë. Një marrëveshje shumë e rëndësishme, kishte rreth 15 vite që prisnim këtë firmë, firmë të cilën e formalizuam sot dhe garanton të drejtat e punonjësve italian në Shqipëri apo të punëtorëve shqiptarë në Itali për pensionet dhe mendoj se ky vendim i përbashkët i Tiranës dhe Romës dhe Anasjeltas ofron për shumë persona një siguri dhe një prospektiv pozitive për të ardhmen. Është një moment shumë i rëndësishëm për gjithë shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Itali, por dhe për gjithë italianët që punojnë në Shqipëri. 15 vjetë një përpjekje shumë të rëndësishme sa u firmosën dhe jam shumë i gëzuar që jo vetëm jam personi që firmosën të, por edhe për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur me Ministrinë e Jashtme të Italisë dhe me gjithë kolegët cilët kanë kontribuar për këtë moment të rëndësishëm për gjithë shqiptarët dhe kontributin e tyre ndër vite. Falenderoj Italinë, falenderoj Ministrin Tajani për kontributin personal dhe gjithë mirat atyre që do të përfitojnë nga ky protokoll. Pas në shkrimit, marrëveshja të ratifikohet nga të dyja shtetet kontraktuese në përputhje me procedurat e tyre përkatëse dhe instrumentet e ratifikimit do të shkëmbejnë sa më shpejt që të jetë mundur. Në ditën e parë të muajit të dytë, pas shkëmbimit të dokumenteve të ratifikimit, marrëveshja do të hyjë në fuqi njëkohësisht me marrëveshjen administrative për legjislacion zbatues të kësaj marrëveshje, që do të bëhet e vlefshme në të njëjtën kohë kur do të hyjë në fuqi kjo marrëveshje. Aktualisht Shqipëria ka marrëveshje me 15 vende për njohjen e pensioneve, me vende si Gjermania, Turqia, Austria, Belgjika e tjerë, ndërkohë 17 marrëveshje janë në proces negocimi dhe 3 të tjerë në proces vlerësimi.